Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi rikthyer në studio. Një libër është një mik I mirë që nuk të tradhton kurrë, udhëtimi me cilin nis që në faqen e parë për të vijuar më tej drejt një udhëtimi që të ndryshon rrënjësisht jetën. Do ta nis me këtë shprehje intervistën që do të kem në vijim me aktivistin Adriatik Kurti, një mik I mirë I librit. Adriatik, të përshëndes. Përshëndetje, shumë faleminderit për hapësirën. Do doja ta nisja me një perceptim nga ana juaj. Çfarë e konsideroni ju librin? Libri nga ana ime si lexues normalisht është një lloj miku ose një lloj shënjuesi, po them I historisë, që ti krijon një lloj raporti shumë ngushtë. Dhe ky lloj raporti pastaj se çfarë interesi ose se çfarë të bën ty që ta mbash janë të shumë llojta. Personalisht për mua është padyshim si instrument shumë I mirë I njohurive, ku unë mund më të bashkëbisedoj me shumë dietar, me shumë personalitete, me shumë dietar të botës. Dhe normalisht duke biseduar me këtë lloj dije që është e dokumentuar tek libri si instrumenti më I mirë deri më sot I vlerësuar dhe jo më kot me datë 23 është vënë edhe dita kombëtare, sepse vërtet ka një lloj vlere shumë të madhe për ne si njerëz, për pasardhësit, për brezat, dhe me patjetër ne duhet jo thjesht ta përkujtojmë sot, do thonë jo thjesht I bëjmë një homazh, por duhet që ta rijetësojmë, rivitalizojmë dhe t'i japim rëndësinë që I takon. Nëse do të ndalemi tek rëndësia, sa I rëndësishme është leximi në përgjithësi të librave sa I përket formimit individual pra të njeriut? Libri padyshim që është nga mjetet më shënjuese, më të rëndësishme të kultivimit të individëve, të shoqërive dhe të qytetërimeve. Gjitha shoqëritë e zhvilluara padyshim nëse do t'i shohim nga afër, ka një marrëdhënie shumë intime, shumë të ngushtë me librin. Shoqëri të cilat e kanë humbur turuan, e kanë humbur drejtimin nga gjitha aspektet e jetës, padyshim që ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me librin. Dhe në këtë aspekt, do thënë, lypset shumë që në çfarëdo lloj forme libri të jetë pjesë e jetëve tona. Duhet një lloj angazhimi që nga familja, besoj, shteti, shkolla, gjithë të angazhohen sadopak që libri të jetë pjesë e pandashme e jetës sonë. Nga I madhit e I vogli epoka digjitale na ka përqafuar, por çfarë mund të themi për librin? A ka ende rëndësinë për të na ndryshuar mendimet dhe për t'u qasur tek mendimet tona në mënyrën se si ne perceptojmë jetën, por jo vetëm edhe në drejtime të tjera? Dua të rikujtoj këtu një vendim të para disa ditëve të Ministres së Arsimit suedie, e cila mori një vendim për t'i hequr pajisjet teknologjike nga metodat e mësimdhënies. Sigurisht që teknologjia do të jetë pjesë e jetëve tona. Ne jemi në një progres të pandalshëm, kështu që çdo gjë që ka të bëjë me teknologjinë do jetë pjesë e jetëve tona dhe do të na shoqërojë. Ideja është se si duhet ne ta përdorim teknologjinë dhe në këtë aspekt si duhet ta kemi marrëdhënien me librin, sepse libri në fakt ka qenë nga ato instrumenta që unë e përmenda në fillim, që nuk I ka humbur asnjëherë vlera. Aq më tepër sot kur ne jemi pak të robëruar nga teknologjia, nga telefoni që po e përdorim tani dhe po komunikojmë si diçka që domosdoshmërisht duhet, por le ta përdorim për mirë.
libri përballë atij digital, të cilin e solli edhe teknologjia, libri fizik, besoj që është i pamposhtur dhe unë kështu gjykoj që gjithmonë ka përfituar libri fizik përballë formave të tjera digjitale që do ofrohen për të zëvendësuar librin dhe besoj që do të jetë gjithmonë i pazëvendësueshëm libri fizik. Kështu që vendimi që ka marrë edhe Ministri i Arsimit suedez, besoj se do pasohet edhe nga shumë ministri tjerë, edhe nga shumë institucione tjerë, duke pas parasysh që një shoqërim i hershëm i fëmijëve dhe të rinjve me format ose versione teknologjike të librit e ka dëmtuar më shumë se sa e ka bërë që të dashurohet nxënësi fëmia me librin dhe leximin. Pra, libri fizik më the është i pamposhtur përballë atij digjitali, apo jo? Por nëse e themi këtë është për shkak të mënyrës se si ne përjetojmë një libër fizik, apo si ndikon domethënë, sepse ka edhe të tjerë që qasen më shumë rreth librave të cilët gjenden online, kjo edhe për shkak ndoshta edhe të lehtësisë. Shumë kush ka një ëndër që ta ketë një bibliotekë, unë jam shumë i sigurt për këtë. Por ç'është e vërteta, biblioteka kushton shumë. Njerëzit janë të prirur që shkojnë drejt formave që janë më ekonomike. Po unë jam i sigurt që do kishte një formë shumë ekonomike dhe të blerit të librit fizik. Fatkeqësisht këtu nuk ka asnjë lloj politike e cila mbështet format të cilat i lehtësojnë nxënësit, studentët që t'i marrin libra, të mos ngurojnë t'i marrin libra, të ndërtojnë dhe ata bibliotekën e vetë, të kenë një raport shumë ngushtë me librin. Unë fatkeqësisht sot në Shqipëri nuk ka forma të tilla lehtësimi për nxënësit dhe studentët. Unë vetëm tek një listë e cila është pjesë kurrikule mësimore, që i kam hedhur një sy çmimeve, se normalisht kam edhe një raport prej librari me librin për te raporti si lexues, çmimet janë vërtet shumë të larta dhe gati pamundura të blihen nga shumë familje. Për shembull, unë do të citoj disa tituj që i kam mbajtur shnim këtu. Iliada, që është pjesë e domosdoshme në kurrikulat mësimore në gjimnaz, ka një çmim prej 15 eurosh. Bota e Sofijes është pjesë e kurrikulës, shumë i domosdoshëm, 15 euro. Krim dhe ndëshkim, që është pashtu pjesë e kurrikulave mësimore, është 18 euro. Po i them në euro që të mos kemi ngataresa në të reja dhe të vjetra, apo i huaj i Camus, një libër shumë i vogël në volum, kushton 10 euro. Këto çmime normalisht që bëjnë që të hezitohet tek blerja e librit fizik. Libri fizik ka përparësi për çfarë do lloj versioni tjetër të librit. A duhet përdoren dhe ato tjera? Normalisht ka shumë lehtësira, shumë gjëra që ty të bëjnë ta përdorësh një lloj referencë, libri e tjerë dhe merr në formë digjitale, por janë forma ekstra, po themi shtesë, që përdoren për studime ose në pamundësi për ta blerë në shqip, nëse libri nuk është përkthyer akoma në shqip. Pra në këtë aspekt unë shoh më tepër një problem i cili është ekonomik në raport me librin fizik, se sa një farë parapëlqimi drejt formave tjera të librit digital e tjera. Zoti Kurti, ti je një mbështetës, aktivist, sa i përket bibliotekave. Dua theksoj edhe hapjen e bibliotekës në manastir, bibliotekës e tëra në gjuhën shqipe, me libra shqip, së bashku me Emira Selimin, aktivisten tjetër në Republikën e Maqedonisë së Veriut, shqiptaren atje. Sa të rëndësishme janë hapja e bibliotekave për të rinjt, pra si duhet që ne si shoqëri të ndihmojmë që të ushqejmë trurin në radh parë me dije, por kjo edhe përmes librave që ne ofrojmë tek të rinjt. Është shumë mirë e përmendë. Këto janë organizime të cilat shoqëria, nismëtar të tillë, domethënë arrin të bëjnë. Janë bërthama shumë të mira për të riaktivizuar ose për të ringjallur vatra, laborator ku libri është në qendër. Ashtu si biblioteka e manastirit për shembull, që normalisht po bëhet një punë e jashtëzakonshme atje me mirën për të ofruar të rit nxënësit të lexojnë libra në shqip, por përveç librit edhe të kenë aktivitete tjera sociokulturore. Unë mendoj se forma të tilla si hapja bibliotekave
Ka biblioteka lagje sigurisht, po ka lagje tëra që nuk kanë biblioteka, për shembull lagja e Stirit, po përmend, që është një lagje më të mëdha të Tiranës, nuk ka një bibliotekë, nuk ka shkolla publike, jo më tepër bibliotekë, por gjithsesi mendoj që forma të tilla, edhe klubet e librit madje, edhe klubet e librit, të cilat me angazhime të rrethave shoqërore të ndryshme mund të krijojnë të tilla bërthama, të cilat do t'i shërbejnë shumë komunitetit, sepse fundja dia është një lloj lënde e cilat ne do të na shërbej edhe për pse me lu një raport edhe me pushtetin. Kështu që nuk ka se si ne përballë pushtetit të artikuloj një kërkesë e cila është kaq e rëndësishme dhe kaq e dobishme, kur marrëdhënia me librin do të jetë kaq e dobët. Por si duket pushteti ka interes që raporti me librin popullata të ketë sa më dobët, që dhe drejtimin ta ketë sa më të lehtë dhe komandimin ta ketë sa më të lehtë. Në këtë lloj raporti unë them që marrëdhënia me librin është një lloj domosdoshmërie dhe kushti qoftë për të reflektuar për kashi edhe do të thënë autoritetit, shtetit, por edhe si kushti domosdoshëm, po them, për një farë rebelimi edhe për të përmirësuar, edhe për të cilësuar, për të përmirësuar sa më mirë jetën tonë. Si një lexues i rregullt i librit, cili është libri që ju keni lexuar dhe ju ka lënë më shumë bresa dhe arsyeja? Tani faktikisht un kam një libër, ndërkohë dhe mora jo më kot, e mora kam Mihail Bulgakovin, Mjeshtri dhe Margarita. Dhe pikërisht ky libër trajton raportin me pushtetin dhe se si denoncohet format e autoritarizmit, domethënë forma totalitare të pushtetit. E trajton në një formë shumë bukur, me ironi, me sarkazm, me një lloj tallje që i bëhet pushtetit totalitar. Për mua nuk mund të them që ka një libër caktuar, por janë disa libra realisht që kanë ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Unë do theksoja edhe Botën e Sofies, se përmenda tek lista e librave të cilët janë vërtet shumë të shtrejtë sot për sot, dhe që çdo i ri në moshën e gjimnazit, po them, duhet ta lexojë. Është një libër shumë i bukur që na rrëfen të gjithë rrugtimin e filozofisë botërore që nga antikiteti dhe deri tek filozofët modern, mënyra si tregohet aty me disa letra anonime që i drejtojnë një vajze të re është shumë e bukur, është shumë tërheqëse, dhe mendoj që në atë lloj forme që ja ka sjell aty gjithë historinë e mendimit filozofik autori, kaq bukur, në atë lloj raporti duhet kemi dhe ne me dashurinë për dijen, me dijen dhe me librin. Si zgjidhni një libër kur e lexoni apo qoftë edhe kur e promovoni? Pra çfarë keni parasysh? Ndoshta edhe të rinj të cilët ju rrethojnë në klubet e librit, apo çfarë taktike përdorni nëse? Po, gjithmonë kemi pasur këtë frikën se mos ndoshta kur sugjerojmë një libër mos do dështojmë sepse lexuesi i ri nuk do ta pëlqejë etj. Me radhë. Po besoj që është një lloj rrugtimi që sa më shumë ne lexojmë, domethënë aq më shumë aftësohemi dhe për kriju ato filtrat tonë dhe interesat tonë në lexim. Çdo lexues ka disa preferenca, po themi të vetat, që se disa libra që jep përparësi, dikush parapëlqen romanet, romancat, dikush tjetër historinë, filozofinë apo psikologjinë. Normalisht unë mundohem që të sugjeroj libra të cilat na japin një lloj panorame sa më të qartë mendimit historik, filozofik botëror, dhe pastaj pas leximit të këtyre librave besoj që mund të jesh i lirë të zgjedhësh, sepse besoj ke fituar një farë imuniteti. Për shembull, do të ishte e udhës të filloje me epin e Gilgameshit, ose mos ta lije pa lexuar, me Iliadën, me Odisejnë, me Shakespearein, disa vepra të Shakespeareit, mbase Macbethin, Otellon, Hamletin, me Cervantesin, me disa shënjues tjerë të letërsisë botërore, domethënë që janë shumë të rëndësishëm, dhe mendoj nëse këto libra lexohen vërtet me shumë dashuri, mendoj që futesh në shijen e vërtet leximit dhe aftësohesh, krijon atë
imunitetin dhe shijen tënde të leximit. Adriatik, me syrin tënë si apasionuar pas librit, çfarë mund të themi për të rinë shqiptar? Janë shtuar ata të rinë të cilët janë të dashuruar pas librit, pra kemi një rritje të rinjve, apo orientohen më shumë drejt teknologjisë apo kafes, le të themi në kohës të lirë në mënyrë të çuar dëm, pa lexuar një libër, duke marrë parasysh edhe rëndësinë që t'jep leximi një libri. Fatkeqësisht, injorimi nga autoritetet mbi marrëdhënien e të rive me librin i është shtuar edhe një mungesë studimi apo statistikave se si është marrëdhënia e të rinjve shqiptar me librin, për të dalë në një përfundim pastaj se ç'mund të veprohet dhe si mund të veprojmë për ta bërë marrëdhënien me librin sa më të ngushtë. Sot, për shembull, që jemi në ditën botërore të librit, Biblioteka Kombëtare, nëse do ta theksoj, që nga viti 2002 ka pasur disa evente të veçanta që ishin në përkujtim dhe në përkushtim të librit dhe marrëdhënien me librin. Ka pasur disa çmime që shpërndaheshin në ditën kombëtare të librit. Ka pas shumë evente të cilat shtynin shumë të rinj dhe të reja libradashës që të punonin dhe të flisnin për librin. Sot për sot fatkeqësisht nuk ka asnjë lloj indicie për të krijuar një lloj aktiviteti që të rinjt të afrohen me librin. Unë nuk mund të flas me statistika, realisht është e pamundur. Është e pamundur, unë shikoj një sasi dhe kam një kontakt shumë të madh, por kjo është një pikë në oqean. Mendoj që botërisht ka një lloj përkeqësimi në raportin me librin, edhe pse futen shpesh tituj si bestsellera që ka një lloj ngritje të aty për atyshme të lexuesve, por nuk besoj dhe gjykoj që nuk është një lloj raporti i ngushtë i të rive me librin, edhe kur duket sikur ka një lloj raporti. Mendoj që është një lloj raporti thjesht kalimtar dhe dukshëm dhe orientohen në lexime të cilat të çojnë në zgjidhjen e disa problemeve, janë kategoria e librave për shembull, si ta bëjmë atë, si ta bëjmë këtë dhe si ta zgjidhim këtë. Do të thënë, ky lloj leximi nuk themelon një lloj marrëdhënie të mirë me librin. Për të bërë sa më të afërt raportin individ-libër, çfarë duhet të bëjnë instancat përkatëse në vend? Pra çfarë aktivitetesh mund të ofrohen? Po, patjetër që ka shumë mënyra. Personalisht, përtej rimbursimit të listave caktuara dhe botimit të një liste shumë, po themon, të domosdoshme për kurrikulën nënvjeçares, të mesmes, duke rimbursuar botuesit që t'i nxjerrin me çmime shumë të arsyeshme. Mendoj shtysa ime, mendoj unë, domethënë, do ishte një metodë, do ishte rimbursimi i lexuesve. Për shembull, nxënësit e nënvjeçares, gjimnazit, e tjerë me radhë, mund të kishin forma të tilla rimbursimi, në qoftë se gjatë vitit do blinin, po themo, një sasi të caktuar librash me një çmim të caktuar, do ekzistonte një metodë nga institucioni, shkolla, për ta rimbursuar çdo nxënës për librat që ai ka blerë. Besoj që kjo do ishte një shtysë shumë e mirë, sepse për t'i ulur çmimet, si duket nuk ka gjasa, sepse tregu i përcakton vetë çmimet edhe botuesi është i detyruar që të vendosë çmimet që tregu dhe kostoja ja përcakton. Të mos harrojmë që një libër nëse dje par dje botohej me tirazh 2000, 3000, 5000, 10000 kopjo, sot botohen fatkeqësisht me tirazhe 500 apo 1000 kopjo. A keni një mesazh Adriatik për të përcjellur tek të rinjt, por jo vetëm tek të gjithë ata qytetarë që t'jenë sa më të afërt me librin dhe ta konsiderojnë vërtet një mik të ngushtë? Unë vetë si shembull, se normalisht duhet fillosh vetë. Si shembull se merrni librin, e mbani me vete dhe lexoni kudo që gjeni kohë për të lexuar. Flisni me shok dhe me shoqe, me miqtë të afërt dhe themeloni klube libri caktuar. Unë personalisht jam pjesë dhe antar i një klubi libri, i rregullt, klubi librit i Vanaj.
ty takoj miq, lexues, diskutojnë për problematika të tilla, për librin e tjerë me radhë. Këtë doja sugjeroj gjithëve. Ata që janë në shkollë, ata që nuk janë në shkollë, ata që janë në lagje, në komunitete ndryshme, të organizohen dhe të komunikojnë për librin dhe do të shohin që do frymëzohen shumë dhe do krijojnë shumë gjëra të bukura, edhe vetë do bëhen më të bukur, më të mirë, më të komunikueshëm, më të sjellshëm edhe sigurisht qytetar më të mirë. Për ta përmbyllur Adriatik, nëse do të kishit një fjalë me cilin do ta përshkruani ta bukur librin, cila do të ishte ajo? Një rrugtim i drejt pakufishmes. Dia është e pafundme dhe libri është instrumenti i cili të çon drejt të pafundmes. Kështu që nëse doni një udhtim pafundëm, merrni librin dhe nisuni. Adriatik, të falenderoj për këtë mesazh që përçove në ditën e librit dhe rëndësinë e tij tek të rinjt, por jo vetëm tek të gjithë ne. Shumë, ju keni dhënë sot një mundësi dhe një hapësirë që dikush do ta shohë, do të frymëzohet dhe mbase do të fillojë të lexojë edhe një libër me aktivitetin dhe me këtë material që ju përgatitet sot. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, ishim deri në këto momente me aktivistin Adriatik Kurti, një lexues tejet i rregull dhe i apasionuar pas librave, për të përçuar një mesazh tek të gjithë të rinjt që të jenë më të dashuruar pas librit, pasi vlen më shumë se gjithçka dhe nuk del kurrë nga moda. Në këto momente kalojmë në një hapësirë publicitare.